Në zonën e Dukagjinit do të stacionohen efektiv të policisë së shtetit për të angazhuar më drejt për drejt në luftën ndaj kultivimit të lëndëve narkotike. Kjo u deklarua nga zëvendës drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit gjatë një takimi që u zhvillua në njësinë administrative Gurizi për thellimin e luftës kundër drogës. Do të kemi një mundësi për akomodimin e disa punojtë të policisë, e kam biseduar dhe me drejtorin aktual, që të kemi një nukur punojësh policisë që dhe në zonën e larg Dukagjinit. Të qoj mesajin që ne jemi këtu prezent, ne kemi ardhur këtu, jemi bashkë me pushtetin vendor, jemi ne policia shtetit dhe janë gjithë institucionet tjera lisbatuse për t'i thënë jo këti fenomeni. Me qëllim që policia shtetit të merët vërtet me ata persona të cilët kanë gjithë rrugën e pa drejt pasurimit të tyre në mënyrë palishme me ata që në zhargonin tonë që unë kriminel, autor dhe vërë penale, personëna me rekorde kriminale. Kryetaria e Bashkisë Shkodër, Voltana Ademi, duke shprehur gatishmërinë për mbështetjen e policisë, tha se ne jemi të gjithë bashkë në luftën kundër trafikut të narkotikëve. Fakti që ne të gjithë jemi këtu bashkë tregon vullnetin tonë për ta trajtuar këtë çështje me seriozitet edhe me përgjegjësi ligjore. Dhe nga ana tjetër, për një bashkëpunim të domosdoshëm, jo vetëm të policisë së shtetit si një detyrim ligjor, por sidomos të komunitetit për ta paranaluar dhe për t'u bërë bashkë për të luftu sidomos kriminalitetin dhe për të përmirësuar shoqërinë tonë kur bëhet fjalë për përdorimin e drogës, sidomos në shkolla apo në ambiente të pakontrolluara apo jo legjitime, të cilat shpesh kanë qenë problematik e adresimit atë policisë së shtetit edhe kohët e fundit. Masat e marra janë të tilla që të paralizojnë aktivitetin kriminal të çdo trafikanti që në momentet e para ndaj asnjëri të mos mendoj se do të mund të shpëtoj, theksoi drejtori i policisë së Shkodrës Vebi Bushati. Angazhimi jonë si struktur do të jetë i përqendruar kryesisht të ata që organizojnë dhe financojnë të fenomen, por për t'i dalë për para kësaj, mos të bëjnë viktimat të tjera, u a kam përsërit dhe në takimet të tjera, që angazhojnë njerëz në nevoj dhe në fund, ata bëhen pjesë e një procedimi penal. Ne kemi marrë një sër masash, të dukshme dhe të padukshme, që besoj do t'i japin rezultatet. Ne do mundohemi që asnjë shteg mos t'jetë i hapur. Dhe kjo është për të mirën e të gjithë banorëve, këtu dhe kudo tjetër. Në takimin e zhvilluar në Gurë të Ziut, ra dakord që krahas angazhimit të drejtë për drejtë të strukturave të policisë kundër drogës, për çdo zonë do të ngrihen grupe të përbashkëta me punonjës të policisë, përfaqësues të bashkisë dhe kryetare të fshatrave, kjo me qëllim që të jenë në kontakt të përditshëm me komunitetin në terren.